Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte në Dibër ku së bashku me kandidatin për kryebashkiak Sherif Edin Shehu morën pjesë në aktivitetin Bujar Kapexhiu, 50 vjetë me karikaturën, organizuar nga Shoqata Bashkësia Librane në Peshkopi, duke u referuar premtimeve të kandidatit socialist dhe kryeministit Rama, Basha theksoi se Edi Branët nuk duan mëshirë për punë. Kërkoj ndjes që ne artistët ju kemi prunë në këtë derexhe. Nuk duhet të gaboj më, sidomos Edi Branët e mençur. Sot në vendet udhëkse, neve artisteve na lini aty të kontribojnë për artin, për kulturën. Ndaj do bëjmë gjithçka. Apo jo, miqtë mi, gjithçka. Gjithçka që çdo Dibrane e Dibrant ndjet pjesë e këtij bashkimi të madh për sot dhe për nesër. Kur do të ambarojmë, do e mos rrugën e arbrit, amanetin tonë pa përfunduar. Ndërsa kandidati Sherif Edin Shehu, premtoi rikthimin e dignitetit të Dibranëve. Të bëjmë një hap për para në drejtim të ngritjes tonë, të ngritjes e Dibrës dhe të rikthimit të dignitetit. Zgjedhjet në bashkinë e Dibrës mbahen në 11 shtator.